Me qenë se jemi këtu, si është këmë abeti ishave ti me Ariolën, me Rionën. Ne luajmë të gjithë, ne jemi disa miqë, duke përfshirë këtu Albanin, Eriona Rusin, Ariola Sheon dhe Julka Gramon, të cilve i ka sjellë jeta të punojnë me njëri tjetrin. Dhe automatikisht, Albani për shembull, Alban Musa, është ishi i Eriona Rusit, po ishi në ekran, unë isha aktuali. Po njëkohësisht, Julka Gramo është ishi im radiofonik, por është aktuali i Albanit. Pa. Ariola gjithashtu është ishi im tek ora, po edhe me këtë gjem këtu filluam krijuam një miniserial. Një telenovel ishash. Që si ka mundësi më ja ulon, shumë njerëz nuk e kuptonin. Në vërte? Na shanin. Se vjen tur. Kemi marr mesazhe të tipit çaja janë këto si i promovoni këto gjëra, njerëzit kur ndahen duhet të ndahen. Dhe më vinte, s'po e kuptoja, ishte batutë dytë, apo e kishin seriozisht? Thjesht nuk thellohen, disa njerëz nuk thellohen, lexojnë vetëm titullin, në thonjza, dhe nuk merren realisht me kontentin. Dhe sikur, domethënë se ajo aty duket që jeni duke qeshur gjatë gjithë kohës, në çdo postim që bëni. Po bëm një video shumë serioz, ne të ulur në një tavolinë që ideoje Eriona Rusi. Dhe në fakt, një njeri që nuk e dinte edhe se kishte parë telenovelën, po datat e para mendonte që realisht ne ishim ulur aty për të promovuar faktin që ne ishim isha, kishim qenë me njëri tjetrin. Po e kishim pranuar dhe ishim shok tani, ndërkohë s'kishte lidhje fare, ne i thjesht miq. Po sigurisht, çat keqe ka? Po në botën e dikujt mos ket asgjë të keqe. Në botën tonë flisnim për një gjë tjetër.